Tre gëzhoja pistolete, një seri pamjesh nga kamerat e sigurisë në zonë, si dhe automjeti i autorit të dyshuar, janë provat që policia e Korçës ka në dorë për zbardhjen e plagosjes i Joan Muçllarit. Top Channel ka mësuar se 22 vjeçari Joan Muçllari, i cili mbeti i plagosur me një plumë në këmbë dhe një plagë me mjet prerës në qafë, ka bashkëpunuar me policinë. I riu ka thënë se ka qenë duke lëvizur me automjetin e tij kur është përballur me Firdeus Berberin, me të cilin ka pasur konflikte më herët. Dhe janë konfliktuar me fjalë. Më pas janë ritakuar disa minuta më vonë dhe janë konfliktuar fizikisht, ku sheri degeneroi në përdorimin e armëve. 22 vjeçari ka identifikuar se personat që e sulmuan ishin Firdeus Berberi dhe Girseld Manxheri, dhe dëshmia e tij përputhej me pamjet e kamerave të sigurisë. Në bazë të provave, policia shpalli në kërkim autorët e dyshuar dhe vuri në pranga 5 miqtë e tyre, të cilët rezultojnë të kenë ndihmuar autorët të largohen nga vendi i ngjarjes, pasi braktisën makinën e tyre. Ata akuzohen për moskallëzim krimi, veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës dhe përkraje të autorëve. Konflikti mes Joan Muçllarit dhe familjes së Firdeus Berberit ka nisur prej 2019-s dhe që prej asaj kohe ka pasur disa ngjarje kriminale si djegja e makinës, kërcënime, sulm me armë zjarri drejt hotel Vlorekës dhe së fundmi plagosja. Për këtë arsye, Agjencia e Mbrojtjes Policore ka çelur një hetim për veprimet e policisë së Pogradecit për të parë nëse kanë qenë konform ligjit.